La ve salat ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu ne arsuar da droim, i çojm salavat dhe selam me pejgamberit e tij, familjes, shokëve dhe të gjithë atyre besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me udhëzimin e tij deri në ditën e gjykimit. Po vazhdojmë me mësimin e dytë, rreth fikut të agjërimit. Kemi filluar javën e kaluar dhe kemi bën një hyrje të përgjithshme. Sot do të vazhdojmë në ato pika të cilat kemi mbetur, mirë po para kësaj do t'i bëjmë do të thotë një pasqyrim shkurt rreth mësimit të kaluar. Kemi shpjeguar rreth do të thotë kemi filluar rreth fikut të agjërimit dhe javën e kaluar kemi shpjeguar rreth definicionit apo përkufizimit të agjërimit, se çfarë ne kuptojmë do të thotë me agjërim, edhe në kuptimin gjysor, edhe në kuptimin terminologjik, do thotë në gjuhën e shariatit çfarë ne kuptojmë me agjërim. Për faktin se kemi thënë se agjërimi, do thotë tek njerëzit, edhe tek fe tjera ka, do thotë, është i njohur, mirë po dallon do thotë nga forma dhe mënyra se si ajo realizohet agjërimi, do thotë në Islam. Prandaj e kemi definuar do thotë shariatikisht si është përkufizimi agjërimit dhe kemi thënë se agjërimi është po definicion, na po dojmë dhe thotë që shë kemi shpiku, se jemi mundu zakonisht, ta keni parasysh, definimet e ulemave është shumë e kujdesme, çdo fjalë, çdo shprehje, madje edhe çdo shkronjë e cila vendosen për kufizim, e ka dhe thotë një synim. Prandaj edhe domthonë metodologjia e tyre është që me përdor më pak fjalë, po fjalët me qenë kuptim plota edhe definicioni me qenë do thotë i thojnë arabisht gjarmja unë më menja, që do thot i përgjëshëm, që i përfshin të gjitha ato gjërat cilat kanë të bëjnë me atë qështje, po të njëti në ku edhe i përjashton disa gjërat tjera që mund t'jen të njajshme me atë term i cili po definohet, po në fakt nuk ka të bëjnë me të. Dhe kemi thonë se agjërimi është të përmbajturit, apo me kufizu vetën, apo me abstenu nga ushqimi, nga pia, dhe epshet seksuale, do thot të tri gjera, të janë të rëndësishme, përse cilin do thot ne do të shpjegojmë, të trija janë të rëndësishme. Këto tri gjera, të më përmbajturin nga këto tri gjera, prej para agimit të djelit, para lindjes të djelit, deri në perendim të ti, si adhurim, apo me qëllim të adhurimin, ndaj Allahot të madhreshëm. Pra kjo është definimi i agjërimit në jurisprudencën islame. Pastaj gjithashtu kemi thënë se për rangun apo se çfarë shkallë zënë do thotë kjo dispozitë në domthonë në Islam, se çfarë dispozite, se është farz, mirë po nuk është nga farzët tjera, po është një nga farzët më të domosdoshme dhe më thelbësore mbi të cilën madje edhe ndërtohet feja në përgjithësi, pra një nga pesë kushte themelore të fesë. Pastaj gjithashtu kemi shpjeguar për dispozitën e personit i cili mohon apo refuzon agjërimin. Pastaj kemi shpjeguar rreth historikut të agjërimit dhe kemi ndarë në dy pika. Pika e parë rreth asaj se agjërimi do thotë vërtetimi se agjërimi ka qenë do thotë evident edhe para shpalljes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si pejgamber, me vërtetim do thotë Kur'anit në ajetin Kur'anor. Po gjithashtu pika e dytë ishte se ajo kronologjia dhe historiku i obligueshmërisë agjërimit të Ramazanit, se si ka ndodhur do thot në historinë islame do thot e dim që për një herë nuk është bë do thot farz me agjëruar Ramazanin, para kësaj kanë qenë do thot disa etapa dhe këto i kemi shpjeguar do thot javën e kaluar. Pastaj kemi kaluar në pikën rreth vlerës e agjërimit. Edhe këtu kemi fol pak dhe kemi thënë se nuk do të flasim më gjërësisht për faktin se për këtë hoxhëllar zakonisht flasin para Ramazanit, qofne për hytbe, apo ligjerata, apo tribuna cilat organizohen, zakonisht do të flasin rreth vlerës e agjërimit dhe qëndrimit të islamit ndaj agjërimit Ramazanit dhe përgjësi. Pra ndaj këtu vetëm disa fjale e kemi shpjegu dhe nuk kemi zgjeru shumë. Këto i kemi përfundu javën e kaluar. Në këtë javë, apo në këtë orë, me lejnë Allah dhe të vazhdojmë në pikat tjera, dhe pika e radhës është rreth
urtësi së agjerimit, apo dobit e agjerimit. Edhe këtë gjithë ato do të ndajnë në dy pjesë, rrëth dobive të përgjëshme, edhe dobit shëndetsore, apo dobit mjekësore të agjerimit. Pra do të plasim për këto dy pika. Pika e parë do thotë dobit e përgjëshme të agjerimit, apo urtësit e përgjëshme të agjerimit. Para se me fillu me i shpjegu do të dy pika, unë vetëm po du me ja u bo një sqarim juve vëllëzër të ndëruar, arsyen se pse do të ndalemi pak në këto dy pika. Do të ndalemi pak më shumë, do thotë, në këto dy pika, për faktin se tash Ramazani, po, si që po e vrejmë, do thotë, ka fillu me ardhë afer, do thotë, kohës e vapës. Tash, do thotë, në gusht neve, me lejën Allah, do të agjerojmë. Edhe gushti konsiderohet njën nga muajt në cilën vapa është në kulm, edhe i nxehti, do thotë, e ka plën krejt vendin, prandaj edhe nuk ka dyshim se agjerimin këtë kohë është me i vështirë, nuk është sikur se të agjerojmë në kohët e fladit, në kohët kur nuk ka, do thotë, djelë të nxehtë dhe vapë. Dhe kjo i shtynë shumë njerëz, madje edhe musliman, që ndoshta edhe kem na, do thotë, mendim të mirë ndaj tyre, edhe mendojmë se jenë musliman të mirë, vrejnë të ta një loj dopsije dhe një loj frige, kur balovacohen me agjerimin në këtë vapë të nxehtë. Edhe i shojmë se si, fatkecisht, shumë prej tyre, do thotë, e bojnë si dertë, edhe frikohen, edhe bojnë muhabet ditës, në vend që t'i gëzohen, do thotë, ardhës e këti muaji, si kur se e ndinë, do thotë, një loj mërzije, se qysh do ta agjerojmë këtë muaj, edhe valë sa vështirë do t'jetë dhe sa do t'hjekum. E fatkesisht edhe një grup bukur i madh i muslimanve, që ka është do thot për mu mërzi, vrem se dorëzohen para këti, para agjerimit, dhe shohim që ndoshta 30 vitet e kaluar, apo gjatë 30 vitit kaluar ka agjeru, mirë po tash do thot është një gjendje, mas 30 viteve që kur se kalon Ramazanin, është një gjendje mu dorëzu dhe me thonë valla këtë muaj, apo këtë vit nuk muj me agjeru se është shumë zetë, kom pun e arsyet e njerit jënë shumëta. Shumë letë është njeri me arsyetu vetën, ashtu që i shtëtë edhe Allah i madrëshmë në Kur'anin famlar, belili insanu ala nëfsihi basira, walau elqa ma'adhira, Allah i madrëshmë pëthat dhe thëtë në Kur'anin famlar, vërtet njeri u dhe thëtë për punët e ti, për veprat e ti, i ka parasyj, e shëh dhe thëtë ku e ka gjenjen, e shëh ku e ka situatën, walau elqa ma'adhira, edhe pse është një gjendje, ka prirje shumë me e arsyetu vetën. E shojmë do të dhe, për gjithë sen njëri e ka qatë prirjen me arsyetu vetën, jo kështu, jo ashtu, në gjithë sen. Edhe të kjo situatë, do të dhe, e agjerimit me vatë, e shojmë do të dhe shumë njerëz, që shtash pak më herën, nështë ta 30 vite, kur se kalon asë një Ramazan pa agjeru, tash është një gjendje me lanë, me arsyetimin se është shumë vapë, apo ka me punu, apo ka me bo ata e këta, ndoshta dhe një smundje shumë e vogël, e bënd dhe thëtë që ajtë të dorëzohet para këti Ramazani. E tash, kjo rrethane dhe kjo situatë duhet të vlerësojmë, edhe ne si hoxhallarë, po gjithashtu edhe jo si musliman dhe thëtë, me lejnë Allah të përkushtumë, duhet ta detektojmë edhe ta qesëm të avullinë, si temi ne, edhe ta shojmë se sa janë reale këto pretendime këtyre njërëve dhe sa kanë të drejt ata të tillët që me e trajtu apo me e konsideru agjerimin në këto rrethana, dhe thot të vapës, edhe në këto rrethana të kohës së gushtit dhe dohën në verës, kur është dhe thot pika e verës, sa është e arsyshme që ne dhe thot ta braktisëm agjerimin dhe mos të zbatojmë këtë urdër të Allahot të madreshëm. Për këtë arsyje, pra, do të ndalemi në këtë mësim, do të të flasim pak më gjërësisht, se po e shumë do të të rëndësishme edhe domozdoshme të sqarohen këto arsytime të këtyre njerëzve. Pra, kalojmë do të thotë me pike në parë, dobit e përgjëshme të agjerimit apo urtësit e agjerimit, kemi shumë urtësi, edhe në përgjësi i vëllëzër të ndëruar e kemi sqaru këtë, mendoj me juve, apo dhe dikun tjetër, se Allah i madhreshëm nuk e ka zbrit një urdhër,
kuranor, apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka urdhëru për një punë, apo në anën tjetër nuk ka ndalu do të thotë nga ndonjë punë, e ajo punë mos jetë do të thotë në dobi, apo ajo dispozit të mos jetë në dobi të njerëzimit në përgjithësi. Me një fjalë, shumë njerëz e kanë atë paragjykimin do të thotë kur ballafaqohen me dispozitat e Islamit, e kanë atë paragjykimin se kjo feja jonë, feja Islame, është një fe që në vetë ka një tërsi të rregullave, dispozitave, kufizimeve, do të thonë veprave që duhet me i bë, gjithsesi edhe veprave që nuk duhet me i bë, asesi e kështu me radhë, do të thotë këtë ajo definimi i kësaj feje është se sikurse e ngarkon njeriu me disa rregulla, dispozita, të cilat ndoshta sipas mendimit tyre e privojnë njeriu, do thotë e ndalojnë njeriu nga disa mirësi dhe disa gjëra, do thotë që janë, do thotë gjëra për të cilat njeriu do thotë do duhej të kënaqej me to në këtë botë. Mirë, po në fakt e shohim se si Allahu i Madhreshëm në Kur'anin famullart edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tyre nuk kanë ndaluar nga ndonjë vepër, e vetëm se ajo të jetë në dobi të njerëzve, dhe në anën tjetër nuk ka urdhëruar për ndonjë vepër, e ajo vepër mos jetë në dobi të njerëzve në përgjithësi. Kjo është në çdo gjë. Kjo është në çdo gjë. Dhe kjo, do thotë kjo çështje studiohet do thotë shumë mirë, do thotë është një fushë veçantë do thotë në shkencën e usulit fiqhut, që quhet objektivat e shariatit. Çka ne kuptojmë me objektivat e shariatit, kem për qëllim ato synimet, qëllimet cilat dëshiron mi realizuar jurisprudenca islame me rregullat edhe dispozitat cilat janë shpallur apo janë vënë do thotë në tek muslimanët në përgjithësi. Pra kjo është do thotë fushë e veçantë që shpjegohet do thotë në usulin fiqh, edhe ka katedra të veçanta nëpër botë, do thotë nëpër universitetet islame që e trajtojnë do thotë këtë fushë dhe këtë lëmi. Pra quhet objektivat e shariatit. Edhe shohim se çdo dispozit, do thotë çdo dispozit e cila do thotë i shpallet apo e cila i është shpallur njerëzimit në përgjithësi, janë do thotë në dobi të njerëzve dhe asesi nuk janë do thotë në dëm të tyre. Edhe për këtë tash s'po du mu zgjeru ma shumë mirë, po çdo rregull nëse e marrëm do thotë e mund ta nxjerrim do thotë në pah se ajo është në dobi të njerëzve. Edhe agjërimi do thotë synon do thotë këtë objektiv, është në dobi të njerëzimit. Është në dobi të njerëzimit. Prandaj edhe i kujtohem ndoshta në mësimin e kaluar kemi shpjeguar se si Allahu xhelleu ala në surën Al-Baqara kur e shpall dispozitën e agjërimit dhe obligueshmërinë e agjërimit, çfarë thotë? Do thotë e tregon do thotë se është obligim për muslimanët, pastaj tregon do thotë se kush lirohet nga agjërimi në përgjithësi, do thotë ajeti kuranor në fund Allahu xhelleu ala thotë yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, që na tërheq vërejtje neve muslimanëve. Do thotë na tërheq vërejtjen se Allahu xhelleu ala me këtë agjërim nuk dëshiron asesi që neve të na e vështërsoj, por dëshiron do thotë na lehtësoj. Do thotë qëllimi është lehtësim e asesi vështërsim. E dobit e agjerimit, shkojmë do thot në pika, një nga dobit dhe urësit e agjerimit është ajo të kuptuarit e vlerës e begatisë ushqimit dhe të pijes. Njeriu në përditshmërin e ti, posa që është në kohën bashkohore, kur s'po thëmë që nuk ka uri të njerëzit, ka vende në cilët balavacion me problem në uris, mirë po fatë mirësisht në përgjithësi, dhe thot ajo mundësia për me ngranë dhe për me pi në botë, përgjithsisht në krahasim me shekujt e kaluar, do thotë çështja e luksit dhe mundësive të ushqyerit dhe të pijes dhe llojeve të ushqimeve dhe të pijeve janë në dispozicion shumë më shumë se që kanë qenë do thotë në kohrat e kaluara. Dhe kjo do thotë një realitet edhe një fakt, cilën mund ta kuptojmë edhe tek ata më të vjetrit tanë, të cilët na rrëfejnë neve se si janë ballafaquar me probleme të shumta për me siguruar do thotë një kafshat bukës, do thot një kafshat bukës për vetë dhe familjet e tyre, derisa në kohën bashkohore kjo ekziston do thot kriza dhe i ke parasysh këto, mirë po mundësia është më e lehtë se sa kohrat e kaluara.
njeriu me anë të agjerimit apo para se të vim do të thotë te çështja e agjerimit, kjo mundsi shumë njerëz do të thotë i qet do të thotë në gaflet apo i vën do të thotë jenë do të thotë shpërfillës edhe të jenë të shkujdesur në kuptimin se do të thotë që kjo pasja e mundësisë njëri për me mos me mbet i uritur dhe me siguru do të thotë kafshatën e gojës edhe me pas mundësi me hangër gjatë ditës një herë, dy herë, tri herë, është një begati që kem nevojë vazhdimisht me falenderu Allahun e madhreshëm. E një njeri i cili vazhdimisht e ka para veti këtë mundësi, do thotë gjatë tër vitit, ka mundësi njeri ju ndështa gjatë tër vitit, dhe 365 ditve, asë një ditë mos me shiju uri. Pra arsye se në çdo moment me pas mundësin e me hangër edhe me pi. Kështu që nuk ka mundësin me e kuptu begatin e të pasurit me ngron edhe me pi. Pra arsye se na vazhdimisht temi një sen që vazhdimisht e kenë posedim, nuk mund është mja ditë vlerën, se sa e vlefshme ajo. Atër kur ta humbësh, e din se sa e vlefshme ka qenë ajo që nuk e ke. E tash njeriu do thot gjatë kohës, kur është në bollëk do thot me ushqim edhe me pije, nuk e ndin do thot barku i ti, do thot mungesën e ushqimit, edhe nuk e kupton vlerën e asaj që e han gjatë ditës, një herë, dy herë, tri herë e kështu me radhë. E kur vjen do thot koha e agjërimit, kur vjen ky muaj, edhe kur njeriu do thot futet do thot në agjërim, atëherë e kupton këtë vlerë, vlerën e të pasurit me ushqim edhe me pi. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, i kujtohet hadithi se thot lisaimi farhatan, që agjëruesi i ka dy gëzime. Gëzimi i parë është para iftarit. Pse e do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmend këtë gëzim? Për arsye se me të vërtet është do thot një lloj psikikisht njeriu e bën do thot i vjen një lloj shpresë, edhe një lloj rikthimi do thotë i qenjes ti kur të ulet para sofrës së iftarit, edhe pret momentin kur thirrat ezani për me prish edhe me hangër bok, do thotë është ai momenti kur njeriu e kupton se sa e vlefshme është ajo gotë e ujit e cilën e ka para vetes, edhe pret ezanin. E pret ezanin, do thotë për me hu, me pi, edhe me shujt erkin të cilën do thotë e ka kaplu trupi i tij. Prandaj kjo moment është i rëndësishëm për muslimanin. Këtë vlerë do thotë e kuptojmë vetëm në atë momente kur ne e përjetojmë edhe e shijojmë. Dhe prandaj këto momente neve na i kujtojnë do thotë këtë vlerë të pasjes së ushqimit dhe pije me bollëk, edhe mundësia që njeriu të jetë falendërues ndaj Allahut të plotfuqishëm. Pra ky është do thotë urtësia e parë, do thotë të kuptuarit e vlerës së begatisë së ushqimit edhe pijes për besimtarin. Begatia e ditë, dobia e ditë është solidariteti me të varfërit dhe skamnorët. Thamë edhe pak më herët, njeriu do thotë neve na ndodh, posaçërisht nëpër kush i përcjell ndoshta televizionin apo në raste të ndryshme, se si dalin ndoshta disa njerëz edhe i shohim shtëpitë e tyre se si ballafaqohen me problemin e ushqimit dhe sigurimit do thotë kafshatës së gojës, po nuk ke mundësi do thot me e kuptu realisht se çfarë vujtje ka vetëm nëse ti e vendos veten në pozitën e atij personi. Prandaj njeriu me të vërtet kur nuk ka mundësi me e siguru për vetë dhe familjen e tij një kafshat gojës, kjo nuk është do thot një punë e vogël, vëllezër të nderuar. Nuk është do thot një sen e cila është duhet me na lënë neve të rahatshëm, neve të tjerëve, të cilët kemi mundësi me e siguru do thot këtë kafshat të gojës për vetë dhe familjet tona. Prandaj edhe momentet e agjerimit, njeriu do thot e rikujton atë të varfër që ndoshta e ka pa apo e ka vizitu apo ka bisedu me të para një muji, e kupton do thot kur vjen koha e Ramazanit edhe kur e ndin atë urinë në barkun e tij, e ndin do thot se çfarë vuajtje ka pas ai i cili nuk ka pas mundësi me e siguru do thot atë ushqim edhe pije, dhe kështu njeriu e bën solidar me ata njerëz të cilët janë nevojtar dhe ata njerëz do thot të cilët janë të varfër, që ta shtuashtri dorën edhe atyre dhe të jetë i mëshirshëm ndaj tyre. Pra kjo është domosdoshmë një nga objektivat që e thirr besimtarin që me qenë do thot vazhdimisht i mëshirshëm me të tjerët. Pra ky është dobia e dytë, do thot solidariteti me të varfërit dhe skamnorit. Dobia e tretë është se uria e zbut zemrën dhe e dobëson do thot epshin. Çfarë kemi për qëllim me këtë? Qëllimi i kësaj është se secili prej neve do thot e ka vërtetuar këtë.
kur njeriu do thot është i uritur, nuk ka mundësi do thot me qenë energjik shumë. Edhe reagimi i tij është më i butë. Edhe qasja e tij do thot për arsye se e ndin veten më dobët, nuk e din veten shumë krenar, nuk e ndin veten shumë do thot të fuqishëm, e kështu me radhë, e kështu me radhë, po e ndin veten pak më të nënshtrum. Edhe në njëjtin kohë do thot e zbut epshin edhe ndaj do thot atyre gjërave të cilat i pëlqejnë atij apo ndaj atyre gjërave të cilat ka dëshirë me ngrënë në përgjithësi. Prandaj edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kujtohet hadithi kur tregon se kur njeriu do thot është agjërueshëm edhe dikush e ofendon apo e shon, reagimi i tij si do të jetë? Do të jetë inni saim, unë jam agjërueshëm. Që në të njëjtin kohë me e dëshmu këtë abstenim do thonë nga ushqimi dhe pija, gjithashtu me e dëshmu apo me e vërtetu edhe me veprat e ti, po të njëjtin kohë me e tregu do thonë edhe atë për ulësi dhe në nështrim dhe i Allahu të madhreqëm. Pra ndaj, koha gjendja kur njëriju do thonë e ka barkun e shpraz, do thonë barkun e zbraz, e është do mon një gjendje kur njëriju do thonë zbutet edhe në të njëjtin kohë do thotë kjo po kalim do thotë në dobin tjetër është shkak që ti rritet edhe për kushtimin ndaj Allahut të Madhreshëm. Ju e dini disa fe tjera, qoftë në budizëm apo edhe fe tjera që kanë një lloj të përkushtimit apo të adhurimit si ata e shprehin do thotë largimin do thotë apo abstenimin përgjithsisht nga ushqimi dhe pija, ndoshta në kohë të gjata. Jo me në formën cilën si ne e aplikojmë, mirë po në metoda tjera që me pretendime se në këtë formë ata qka i ofrohen Zotit të Madhreshëm më mirë edhe mendja e tyre është më e pastër me barkë të zbrazër. Kjo të muslimani, do thotë kjo plotësisht nuk është do thotë e drejtë në kuptimin që njeriu mendajnë do thotë pa ushqim dhe pije si kurse që i bëjnë budistët, asketët budistë, në është ta me mujë dhe thotë dhe nuk ngrëjnë dhe thotë nga ushqimi vetëm se ushqim të pakt sa me mbajt vetën, me pretendim se me këtë i afrohen Zotit të Madhreshëm, nuk kërkon Islami këtë ekstremizëm, po të njëtin ko kjo pa dyshim dhe thotë shërben që njëriju dhe thotë jetë me i përkushtum dhe me i përullun dhe i Allahot të Madhreshëm atërë kur është dhe thotë me i dopë. Dhe organizmi i ti është të thot me i dopë në kuptimi se nuk e ka barkun e plovë. Dobi tjetër është që ka bëj edhe me aspektin shoqëror, ripërtrirja e raporteve me bashkë familjare të thot, po edhe me farefisi në përgjësi. E dim se muaj Ramazani nuk është vetëm një muaj i cili nënkupton me e përmbajt vetën nga ushqimi dhe nga pija. Mirë po në të hynë edhe disa veprime dhe praktika cilat bëhen që pa dyshim e shkaktan dhe dhatë që familjarët edhe prindrit me fëmijët dhe fëmijët me prindrit apo fëmijët në mezveti, motrat dhe vëllezërit e kështu me radhë në përgjithësi dhe thotë jenë më të afër në mezveti edhe ushqimin të hajnë së bashku edhe kohën e iftarit të kthehen të gjithë në shtëpit e tyre të ngrihen së bashku në kohën e syfyrit e kështu me radhë, kjo dhe thotë i bënd që ata ta kalen kohën së bashku më shumë se sa në kohë tjera kur se cili është pas punëve të veta, ndoshta dhe nuk arrinë që të hajmë ushqim me mujë, apo me javë, apo me ditë së bashku, nga preokupimet e punëve cilat i kanë se cili, në thotë dalën dhe thotë koha e shujtës së drekës, apo të mëngjesit kur e bëjnë, dhe kështu nuk kanë mundësi dhe thotë ta kalojnë kohën së bashku, e agjerimi është dhe thotë një rast, kur ata afrohen në mes vete dhe e, dhe thot, manifestojnë mëshirën, rahmetin, mirësjeljen në mes vete dhe kjo, dhe thot, është një nga synimet, pa dyshim, dhe thot, të islamit në përgjësi. Pasaj gjithashtu dhe ripërtrirja e raporteve me farefisin, dhe thot, thirrja në për iftare, pastaj dhanja iftar atyre skamnorve dhe atyre njerëzve që janë, dhe thot, familjarë tonë, po nuk e kanë gjendje, dhe thot, të mirë ekonomike, si kurse që mund t'i kenë disa të tjerë që janë, dhe thot, me kushte, dhe ata shtrojnë iftar dhe i thirin, dhe thot, të njerëz të afrën, pa dyshim këto gjera, dhe thot, shkakcojnë që musliman, dhe thot, ti mbajnë, dhe thot, raportet edhe ti mbajnë afërsin farefisnore, e cila, dhe thot, është e kërkuar edhe me islam në përgjësi. Pastaj dobi tjetër është edhe futja në një regull edhe në një kufizim, në një, dhe thot, qysh me thonë rutin,
e cila i shërben edhe ka nevoj njeriu për të. Ne vedim se muslimani duhet me qenë i përpikt, muslimani duhet me qenë, do thotë, planifikus, jo, do thotë, në çdo gjë, do thotë, edhe në përditshmërinë e tij. E Ramazani është shkak, apo është një ndihmes e madhe që njeriu do thotë ta fut veten në një plan, program të përgatitjes apo planifikimit të një orare ditor, madje edhe javor, se si duhet njeriu do thotë ta menaxhoj kohën e tij. Do thotë ti kushtoj do thotë një kohë të veçantë ushqimit edhe pijes, një kohë të veçantë do thotë adhurimin ndaj Allahut të Madhërisëm, një kohë të veçantë do thotë me i kushtu obligimeve ditore, familjes, farefisit e kështu me radhë në përgjithësi, e agjerimi do thotë me kufizimin e faljes së namazeve, pastaj faljes së namazit të teravive, pastaj ngrënjes së kohëve do thotë shumitave në kohët e caktuara, në kohën e iftarit dhe në kohën e syfyrit, e kështu me radhë, është do thotë një çysh më thon rifreskim i një do thot planifikimi tri do thot ditor të jetës së muslimanit, e cila ka mund do thot të ik gjatë vitit edhe mund të ketë ndal gjithashtu edhe nga kontrolli. E tash Ramazani është do thot një mundësi më tepër që njeriu të rikthehet në një planifikim edhe një ndihmës. Ramazani pra është një ndihmës më shumë për me realizu do thot çet planifikim i cili është i kërkuar për besimtarin në përgjithësi. Pastaj dobi tjetër është se dëshmi se njeriu ka mundësi me mbizotru epshin e tij. Është një thënie e urtë arabe, thonë se an-nafsu in lam tarkabha rakibatka. Përkthimi se cilët është thonë se nefsi apo epshi, nëse ti do thot nuk ke mundësi me i hyp edhe me e kufizu atë, atëra ajo do të jetë do thot që do të mbizotroj ty dhe do të udhëheq ty. E tash agjerimi është do thot një argument direkt për çdo njeri, në rend të parë për çdo musliman, se me anë të kufizimit të tij nga ushqimi dhe pija, si gjëra të cilat pa dyshim do thot epshi ja kërkon kojta, do thot nefsi njeriu ja kërkon do thot edhe me e shujt urin edhe ekjen, megjithatë njeriu do thot e stopon veten dhe arrin do thot me mbizotru kët epsh i cili nëse nuk e kufizon edhe nuk ja qenë frenat, atëra ai nuk ka të ndalur. Neve e kemë parasysh kur, për shembull, kur vjen koha e Ramazanit edhe jemi do thot momente të etjes edhe të uris, e kemë ndoshta para veti gotën e ujit, do thot në tavolin, edhe jemi gjendje ndoshta me najt një orë, me najt dy orë, tri, dhëtë orë, mos me marë atë gotë ujit edhe me vendosë do thot në gojë e mos me pi, pse? Do thot, unë do thot po realizoj një adhurim ndaj Allahut të Madhërisëm dhe një zbatim, një urdhri të tij, po të njëjtin kohë do thot unë po arrij do thot ta mbizotroj epshin tëm edhe ta stopoj veten time nga ato gjëra të cilat do thot kam nevojë për të apo më pëlqejnë edhe do thot më shtyn do thot epshin im do thot ti kërkoj në përgjithësi. Prandaj kjo është e rëndësishme për muslimanin, për arsye se dhe është dhe thot një lloj këndelje për besimtarin, për arsye që kuptoj se në fakt për derisa ka mundësi njeriu me ndalu veten nga këto gjëra që janë të nevojshme për të, sikurse që është ushqimi dhe pija, atëherë në rand të parë ka mundësi të largohet edhe prej shumë gjërave tjera që i ka epsh dhe i ka do thot në thot epshi ti ja kërkon, megjithatë nuk janë të nevojshme në rangun e ushqimit edhe pijes, edhe që shumë prej njerëzve edhe shumë prej muslimanëve fatkesisht nuk kanë mundësi me e stopu veten e tij apo nuk e stopojnë veten e tij. E agjerimi për ta është do thot një kthjellje se ti ke mundësi, mirë po tek ti kërkohet vetëm vendosshmëria edhe serioziteti në ato dispozita që Allahu i Madhërisëm na ka ngarku në përgjithësi. Këto me fjalë të shkurta janë disa nga dobit e përgjithshme të agjerimit. Në to kishte dobi do thot edhe të aspektit fes, edhe të aspektit shoqëror do thot, edhe të aspektit do thot raporteve në ndërmjet njerëzve në përgjithësi, dhe këto janë vetëm disa edhe ju mundun do thot në pikat shkurta ti përmbledhe. Tash kalojmë do thot në pikën tjetër. Fjala është do thot për rreth dobive shëndetësore të agjerimit.
Edhe kjo pikë është e nevojshme vëllezër të nderuar për me e shpjegu për arsye se ndërlidhet me atë që e tham në fillim të këtij mësimi, se shumë prej njerëzve mendojnë se nëse njeriu agjeron posaçërisht në kohën e vapës madhe, në kohën kur dita është shumë e gjatë, 15 orë, 16 orë, madje edhe ka mundësi të shkojë deri në 17 orë në vendin tonë, ekziston të thotë veç pak. Ekziston të thotë ai paramendimi se agjerimi mundet me i shkaktu dobësim të ti edhe rrezik shëndetësor njeriu në përgjithësi. Themi në fillim se kemi sqaruar do thotë disa herë se agjerimi është obligim për çdo musliman i cili arrin moshën e pjekurisë dhe është musliman do thotë arrin moshën e pjekurisë, mirë po nuk vuan nga ndonjë smundje e cila me agjerim do thotë mund t'i shkaktoj rrezik edhe më të madh do thotë nga ajo smundje me cilën do thotë ballafaqohet. Me një fjalë për këtë do të flasim do thotë më detajisht kur flasim rreth agjerimit të smuarit, por vetëm po duam me ba do thotë si sqarim se ai i smur i cili ka një smundje apo është në atë gjendje ku agjerimi mund t'i shkaktoj dhe thot rrezik shëndetësor edhe më të madh, atëherë ai person është i liruar nga agjerimi dhe kjo vërtetohet me citat kuranor në surën El-Baqara, ku Allahu i Madhërisht tregon se ai njeri i cili është i smur apo është në udhtim, do thot lirohet nga agjerimi atyre ditëve dhe ato i kompenzon atëherë kur ai do thot shërohet dhe do thot është do thot i kthehet në shëndeti në përgjithësi. Prandaj pika e parë që duhet kuptojmë do të thotë tek aspektet mjekësore apo aspekti shëndetësor edhe agjerimi është ajo se nëse agjerimi i shkakton rrezik do të thotë të smurit, atëherë ai është i liruar nga agjerimi, madje edhe nuk e ka të lejuar të agjerojë. Për arsye se Allahu i Madhërisht si na tregon do të thotë në Kur'anin pamlart, nuk e ka të ndaluar që njeriu do të thotë ta ngarkojë veten me një obligim të cilën nuk ka mundësi ta mbaj apo nuk ka mundësi do të thotë ta përballoj. Agjerimi do thot për ata të smur që jënë do thot nga vuajnë do thot nga smundje të rrezikshme edhe mund t'ju shkaktoj do thot agjerimi rrezik, ata do thot lirohen edhe kanë të ndaluar të agjerojnë. Mirë po në aspekte tjera për një njeri i cili si tham pak më herët është një moshën e pjekuris dhe ka shëndet edhe nuk vuajnë do thot nga një do një smundje do thot të e madhe, do thonë nga ndonjë smundje që mund tjetë e rrezikshme për të, atëre agjerimi për të është, do thonë, në të kundërtën është në dobi, e dobishme për të, e asese e dëmshme për të. Për arsye se neve e shohim, apo thema mirë, në vitin 1994, do thonë, para disa viteve, është bërë, do thonë, një kongres në Casablanca, dhe kongres do thot i mjekve bashkohor në Casablanca, edhe tema e ati kongresi, ati simpoziumi ka qenë agjerimi dhe shëndeti, dhe më shumë se 50 punime shkencore, mjekësore jënë dorzu do thot në atë seminar, edhe jënë lexu edhe jënë është trajtu agjerimi në aspekte të shumë ta nga studius, nga mjek musliman, po gjithashtu edhe nga mjek jo musliman. Do thot, pjesëmarrja, apo në këtë simpozium, ka marrë pjesë edhe mjek jo musliman, që do thot e ka shpjegu aspektin e agjerimit, duke mos e shiku, apo duke mos qenë ata njerëz do thot musliman, po nga njerëz do thot që nuk e shikojnë agjerimin si adhurim, mirë po e kanë shiku do thot agjerimin vetëm nga aspekti shëndetësor, se vallë sa është i rrezikshëm, apo a ka mundësi me i shkaktu do thot dobi kjo formë e agjerimit ashtu siç aplikohet tek muslimanët në përgjithësi. Dhe konkluza e përgjithshme e këtij takimi ka qenë se do thot pika e parë ka qenë se ata njerëz që vuajnë nga disa lloje të diabetit, do thotë smundjes së sheqerit, që janë do thotë shkallë pak më të, si më thon do thotë më të rrezikshme dhe më të vështira, ata do thotë për ta është i dëmshëm agjerimi. Dhe personat e tillë do thotë lirohen nga agjerimi i muajit Ramazanit. Gjithashtu në këtë futen edhe ata njerëz që vuajnë nga disa smundje të veshkëve,
kur agjerimi atyre dhe mospia ujit mund t'ju shkaktojë rrezikshmëri shumë të madhe, prandaj edhe të tillët lirohen nga agjerimet. Jo të gjitha, të gjithë njerëzit të cilët janë të smuar nga smundjet e veshkëve, por disa lloje që janë do thot pak më akute, më të rrezikshme, edhe të tillë do thot lirohen nga agjerimi i Ramazanit. Po gjithashtu do thot edhe një lloj i smurve që janë do thot të smur nga smundjet e zemrës, kur e kanë do thot smur zemrën shumë të dobët, edhe qarkullimi i gjakut është shumë i dobët dhe mungesa e ushqimit mund të shkaktojë atyre do thot dobësim edhe më të madh të zemrës, edhe të tillët e kanë të ndaluar agjerimin. Jashtë këtyre personave, të gjithë ata njerëz të cilët do thot kjo ishte pika e parë. Pika e dytë, të gjithë ata njerëz të tjerë, të cilët janë të shëndosh, edhe janë do thot në moshën e pjekurisë, agjerimi për ta do thot në asnjë formë nuk ka mundësi me ju shkaktu do thot dëm. Në të kundërtën atyre ju shkakton do thot dobi, do thot ky agjerim. Dhe ata kanë pas do thot vërtetime shkencore, mjekësore të shumta, të cilat i kanë bërë do thot në dhe ato studime do thot janë të botuara, madje ka disa prej tyre janë të përkthyer edhe në gjuhën shqipe, mund t'i gjeni në internet, për më gjithësisht me lexu edhe me i pa do thot se si kanë gjenë do thot konkluzat e tyre. Mirëvon, do të ndalim vetëm në disa pika në të cilat i konkludojnë do thot mjekët si do thot si shembull me tregu se si agjerimi nuk mundet me qenë do thot i rrezikshëm për organizmin e njeriu. Një mjek gjerman e ka emrin Hans Hillmann, do thot mjek gjerman e ka një libër që e ka quajt mjeku shtepiak për të shëndoshët dhe të smurit. Dhe ai në faqen 146 kur flet do thot disa aplikime që mund t'i bëjnë do thot njerëzit në shtëpitë e tyre për me mirëmbajtë shëndetin e tyre, por edhe nëse janë të smur, do thot për me i largu edhe me ushëru nga smundjet, ai në faqen 146 flet dhe thot kështu, do thot shkurtimisht, thot se në kohën bashkohore është harruar një metodë magjike e cila ka qenë shumë e njohur në kohrat e hershme. Ajo metodë magjike është, do thot që njerëzit për me mirëmbajtë shëndetin e tyre dhe për me qenë të thot më të shëndetshëm, aplikimi i agjerimit kohë pas kohë. Jo nga vështrimi islam, do thot që jem të folë, do thot se ky gjermani nuk është musliman, ky po folë nga aspekti mjekësor, do thot kryesisht, jo nga aspekti fetar, po të tregon se nëse dëshirojmë e mirëmbajtë shëndetin ton, atëherë është mirë me e apliku kohë pas kohë një agjerim me trupin ton për me arrit do thot me pas një shëndet do thot sa më të mirë dhe sa më të plot. Dhe ky do thot gjermani tregon se si ky aplikimi i agjerimit ju ka ndihmuar shumë brezave të hershëm tek njerëz do thot e mahershëm, e që fatkesisht si tregon ky në kohën bashkohore nuk e aplikojnë, dhe si rezultat i kësaj vërteton se si përhapen disa lloje të smundjeve të cilat nuk kanë qenë të njohura atë shumë do thot në kohrat e mëhershme. E unë vetëm për mos me zgjeru ma shumë do ta përmeni se qëfar realisht mund të shkaktoj, qëfar dobije mund shkaktoj do thot agjerimi konkretisht do thot në shëndetin e njeriu. Kur njeriu han ushqim, vazhdimisht pjesët e organizmit do thot funksionojnë për me tret atë ushqim dhe me nda ato proteina që jenë të shëndetshme për organizmin e njeriu, me i konsumu edhe me i fut në organizm, me u shëndru do thot në gjak dhe në mish dhe në organizma tjerë do thot në trupin e njeriu, dhe ato ushqime që janë të ndëmshme prapë do thot me i përpunu edhe me i largu nga trupi njeriu. Kjo do thot funksionimi i organizmit njeriu do thot me fjalë të shkurta. Kur njeriu do thot gjatë përditshmërisë së tij kur han ushqim, vazhdimisht pjesë e trupit e kryen do thot këtë funksion, secili organ do thot atë punën cilën e bën, do thot veshka e bën do thot edim do thot çfarë funksioni bën, zemra çfarë funksioni bën, mëlçia e kështu me radhë. Por kur njeriu do thot abstenon nga ushqimi dhe nuk han për një kohë, atëherë këto organet e trupit e fitoj një lloj pushimi. Edhe tregon një mjek do thot Benedikt e ka emrin, tregon se kur njeri do thot abstenon nga ushqimi, atëherë zemra e kursen rrahjet brenda ditës deri në 14000 herë.
Do thot katërmbëdhjetë mijë rrahje, më pak rreth zemra kur trupi do thot nuk ka ushqim se sa kur ka ushqim. Tash paramendon një motor i cili punon vazhdimisht. Do thot me një çysh më thon me një fuqi konstante. Kur në atë kohë do thot ti e zvoglon shpejtësinë atij motori se ai vetë do thot pushon. Edhe zemra do thot vazhdimisht është pompë e ujit. Pompe e gjakut që vazhdimisht do thot jap do thot e shtyn gjakun të funksionoj dhe të lëviz brenda trupit. Kur neve japim ushqim, atëra ai funksionim do thot për me lëviz pjesë tjera organe tjera të trupit ka nevojë me punu do thot shumë më shumë për më dhon do thot fuqi edhe të tjera dhe me dërgu gjakun edhe tek organe tjera. Kur neve nuk i dhajmë ushqim organit, atëra pjesë tjera të trupit nuk kanë nevojë me punu me një formë do thot më të madhe, kështu që edhe zemra nuk ka nevojë me punu në një fuqi më të madhe dhe kështu do thot e zvoglon shtypjen edhe rrahjen dhe në këtë formë pushon do thot nga ajo rutinë e cila apo nga ajo punë konstante e cilën e ka zhvilluar gjatë kohës kur ne kemi konsumuar ushqim. Pastaj në anën tjetër, disa mjek konstatojnë se njeriu gjatë kohës kur merr ushqime në organizmin ton, qyshtash pak me heret merr ushqime organizmi dhe ato i përpunon. Dhe gjatë përpunimit, krijohen disa lloje të yndyrënave dhe disa lloje të qelizave që trupi do thot i prodhon ato dhe i vendos do thot në pjesë të ndryshme të organizmit të njeriu dhe ato nuk shfrytëzohen. Pra arsye se nuk ka nevojë për to ushqimin. Do thot trupi nuk ka nevojë për to. Edhe ato konsumohen në formë të mishrave, yndyrnave dhe qelizave të ndryshme. Dhe kohë pas kohe aty do thot konsumohen edhe qelizat rrezikshme. Madje edhe qelizat që janë kancerogjene. Do thot konsumohen trupin e njerit. Me kalimin e kohës ato do thot fillojnë të zhvillohen në vetveten e tyre, se edhe ato ushqehen. Nga ai ushqim që na i japim do thot trupit ton, edhe ato qeliza do thot ushqehen. Dhe në këtë formë ato qeliza që janë të ndëmshme, edhe që me vete mbajnë do thot rrezikshmëri do thot të smundjeve, edhe ato forcohen, edhe në këtë formë kanë mundësi do thot me e sulmu organizmin ton, edhe me kriju smundje të ndryshme, e ndër më të rrezikshmet edhe ato smundje do thot që shpinë do thot në kancer. E kur neve abstenojmë nga ushqimi dhe pija, çka ndodh me këto qeliza? Këto qeliza, organizmi do thot nuk ka ku me marrë energji, nuk ka ku me marrë ushqim dhe fillon me i shfrytzu këto, edhe me i tret, edhe me i humb nga organizmi jonë. Edhe ato që jenë të rrezikshme, mëlçia fillon do thot me i përpunu, se puna e mëlçis është do thot largimi i atyre do thot helmeve cilat konsumon njeriu do thot gjatë ushqimit të tij. E tash edhe mëlçia i përpunon ato qeliza dhe i largon do thot ato helme dhe ato do thot qeliza të rrezikshme. Dhe në këtë formë organizmi i jon do thot arrin do thot me i bë do thot një evitim i atyre qelizave që janë të rrezikshme për organizmin e njeriu. Kjo është do thot konstatim mjekësor, nuk ka të bëjë me hoxhën kjo, mirë po unë vetëm po jam përcjellni këto ato që ai kom lezu për me pas parasysh edhe me vënë pa atë që sen e vërtetuan pak më apo e tham pak më herët se shumë prej njerëzve kanë frikë nga agjerimi në vapën e madhe. Madje mjekët konstatojnë edhe abstenimin nga ushqimi me orë të tëra, 10 orë, 12 orë, 15 orë, 17 orë, deri në 24 orë, nuk ka kurfar rrezikë për organizmin e njeriu. Në fakt, ajo mundet me qenë, do thot, e dobishme për të, përveç nëse njeriu, do thot, ka ndonjë smundje kronike, e cila mund jetë, do thot, me rreziku, do thot, jetën e ti. Në fakt, do thot, për një person të shëndetshëm, për një person i cili ka trupin e mirë, nuk ka kurfar rrezikshmëri do thot abstenimin nga ushqimi edhe pija. Pra, me fjalë të shkurta, kjo është do thot çështja e dobive të agjerimit në përgjithësi. Unë ndalim pak më gjërësisht për rrethana dhe arsyet të cilat i shpjeguam pak më herët dhe me kaq po e përfundojmë do thot edhe ligjëratën e sodit. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Vazhdojmë do thot në orën tjetër me pika tjera të fiku të azirimit. Allah i shpëblej.